Shtatorin e vitit kaluar u diagnostikuat me kancer në gjinë. Çfarë ndodhi? Po diton e kuptova dhe shkova bëra vizit në Librasht. Më tha doktore që nuk je mirë. Po? Më tha do shkosh për vizit në Ju Elbasan. ndjetë dhëmbje? Po, shumë. Po? Shkova në Elbasan, u nisa për... Më tha që nuk je mirë dhe Elbasani, shkova bëra mamografin, shkova në Tiranë. Dhe ata Tiranës më thanë që ti i ke të dy gjitë. Të dy. Të dy. Për njërin më dhanë mjekim, për tjetërin më thanë që do ta vedo. Dhe ju besoj, ana psikologjike, e cila është rënduar, jeni rënduar edhe nga ana psikologjike, po. Nuk është e lehtë për të përballuar këtë sëmundje, por ju duhet të jepni forca vetes për të mos u dorëzuar. E dashur Violeta, po. Po, medikamente, merrni të paktën? Jo. Asgjë. Asgjë. Duhet ti nënshtrohesh një operacioni. Po. Për një ringjin, ndërsa tjetri... Po, tjetri me mjekim. Me mjekime. Po. Por çfarë mjekime ju dhanë mjekët që ju nuk mund të dot? Gjelpëra. Gjelpëra. Janë të shtrejta? Të shtrejta ishin. Ju nuk bët asë një gjilpër? Nuk mund të dot të bënit asë një gjilpër? Jo. Dhe vizitat, me një mund njerëzit të ashme të mi se nuk mund të shë. Unë jam pashpio, deta. Unë jetoj me kushte shumë të vështira. Jemi 6 persona në familje. Jeni ju bashkëshorti? Vjera dhe tre fëmijët. Dhe dëgjova edhe në materiale përgatitur nga gazetarja që edhe bashkëshorti pas ka probleme. Edhe bashkëshorti, po. Nuk është i afët për punë. Vetëm me 57.000 lekë të vjetra nuaj ndim ekonomike. Vetëm me këto të ardhura jetoni? Vetëm me këto. Ndërkohë që regjia do na ndihmoi edhe me planet më sakt ato video që ju kishit realizuar vetë në ambientet e shtëpisë tuaj, banesës tuaj ku ju jetonit, ku ja keni dërguar më njëherë redaksisë e emisionit pa gjurmë, kushtet në të cilat ju jetoni. Dhe ishin vërtet kushtet të vështira. Ju nuk keni pasur banesë apo është shkatëruar me tërmetin e 26 nëntorit të vitit 2019. Çfarë ka ndodhur, domethënë? Ajo është shkatruar totalisht. Unë banoj vetëm me një dhomë. Vetëm me një dhomë? Vetëm me një dhomë. Edhe ajo është, si që kam dërgu videot, i lutem kujtë zdo shqiptari. Ja, ndërkohë që përna i shfaq videot regjia? Po. Kjo është dhoma ku jetoni të gjithë? Është e tmerrshme. Kjo vetëm shtëpi nuk quhet, e dashur Violet, por unë e kuptoj.
situata në të cilin ju ndodheni dhe jeni të detyruar me vjerën, me bashkëshortin e sëmur, vetë po e sëmur dhe me tre fëmijët e vegjël të jetoni në këtë dhomë e cila ka vetëm 4 mure, një dollap që shikoj që më shumë ka shishe e në plastike bosh se sa ushime. Edhe një thes mjell. Po, e vërtet. Histori e dhimbshme ajo juaja. Zoti ju dhënë forcë që të përballoni gjithçka. Faleminderit, Odeta. T'ja dilni. Faleminderit shumë. Unë duroj me zemër shërim të shpejt. Shumë faleminderit. Do bëjmë gjithçka për të ndihmuar. Odeta, ju lutem. Çdo shqiptari, kudo që ndodhen, kush të ketë mundësi të mendoj për këtë familje të varfër, për mua që jam e sëmurë. Me më ndihmojnë, për ata fëmijë që ftuat largohen prej atyre fëmijëve. Mos e mendoni këta, ju doja dilni dhe unë kam besim. Të falenderoj për të ty dhe stafin gjithatë që kam ardhur në këtë studio televizive, që më hapet një dritë jeshile për mua.